Me pankartat me mbishkrim paga europiane për ne dhe për ju, qindra të punësuar në administratën gjyqësore, antar të sindikatës së pavarur të administratës publike dhe sindikata e pavarur e shërbimit gjyqësor, dole në protest për të shprehur pakënaqësin për pagat e ulta, përsëritën kërkesat për rritje prej 30% e jo 10% ashtu si që ka vendosur Ministria e Finansave. Baranje të nështërivokovaçki o të odbër se, pokaçuvanje na platata na sudskata služba, и тоа покачување од 78% на минималната плата во судската служба и 35% додаток на плата за судските службеници. Наведените барања се израз на лошата состојба на платите во правосудството и се реална потреба за сите вработени, имајќи ја во предвид специфичноста на нашата работа, придонесот на нашата работа во буџетот на Република Македонија, како и нашата посебност во уставната поделба на власта. Goran Risteski nga Sindikata Administratës Publike ankohet se kompetentët nuk i kanë dëgjuar kërkesat e tyre, andaj kanë vendosur për të bllokuar rrugët çdo ditë. Денеска, можам стомо да кажам дека по вчерашните два состаноци во Основен граѓански и Основен кривичен суд, донесена одлука за штрајки во двата суда. Бидејќи времето кое што беше доволно долго, дури предлог за разговори, не врди со плод. Односно, нашиот став, нашето мислење не се слушна од надлежните. Përfaqësues të sindikatave kishin realizuar takim me Ministrinë e Financave. Veliçkova tregoi se nga atje i kanë njoftuar që me rishpërndarjen e buxhetit nuk janë paraparë të holla shtesë për pagat dhe shtesa që kërkojnë. Nga sindikata kërkojnë mbështetje nga të gjitha sindikatat tjera që së bashku të realizojnë të drejtat e punëtorëve.